Me ndryshimet e reja në kodin zjedhor mund të shfuqizohen reklamat e paguara politike pas i cënon pan shmërin mediatike dhe diskriminon për ti të vogla. Grupi punuës për ndryshime në kodin zjedhor në mbajtur so të në renditet të së cilës ka qenë miratimi i propozimeve me të cilët të duhet përfundimisht të miratohen rekomandimet e osë be o dihëra. Pas miratimi të rekomandimen do t'i dorzohen kuvendit për votim. Kryetari i grupit punues të formuar nga Ministri e Drejtësisë Aleksandar Novakoski, ta se ka kohë që rekomandimet të implementohen, por sa do jo të varet nga partitë politike. Topi tani do të jetë në kuvent, në përfundim në momentin e dur të gjitha propozimit e përgaditura janë të ekspertëve që të ketë proces gjithë dhe orë si pas standarteve europiane, Do të kthehet besimi tek institucionet dhe jo të hidhet topi prej njërit e tjetrit. Me rekomandimet do të kemi proces zgjedhor që nuk do të jetë vetëm i përgatitur mirë teknikisht, dhe askush nuk do të mund të ankohet se nuk ka marr pjesë në këtë grup punues, tha Aleksandar Nikolovski, kryetari i grupit punues. Ndërka që me zbatimin e rekomandimeve kanë marë pjesë të gjithë e institucionet kompetente për zbatim të procesit zjedhor, por se i përket partive politike vë mërod dhe pëmëne, ka refuzuar në mënirë direkte që të përfshiet në përgaditin e ndryshimeve dhe informacione që ua kanë dërguar në email. Dhe mërë dhe është tjërë disa erë të bashkan gjitë ndërsi është ofruar edhe pozita e kryetarit, ndërso pozita e bashkuar shqiptare nuk ka qenë e formuar atëherë që të jetë e kyqru në proces. Nuk betë fjalë për ndryshime e thelbësore që të mund të zbatohen para zjedeve presidenciale të cilët janë para atyre parlamentare. Dhe Viktoria Vramovska, ma diqë, zëvëndës Ministre Drejtsis. Rekomandimet e OSBO DHR përfshirë me stjera është financimin e partive politike, mbrojtjen e të drejtave të votës, masa mbrojtëse nga keqëpërderimi resurseve publike, fushata mediatike dhe afate për dorëzim dhe shqyrtim të ankesave.